ftusa, njohje kam me sa shihni ju në lidhje me këtë art. Çfarë mendoni në tërësi në lidhje me ebrun në Shqipëri? Ebruja në Shqipëri nuk njifet shumë si art, nuk është shumë e njohur. Në Turqi është shumë e njohur, për kundra si këtu. Është në hapat e parë të zhvillimit në shtetin shqiptar. Nuk ka shumë, përthuj se 5 vite e cila ka filluar të aplikohet këtu në Shqipëri. Në përgjithësi, një student i cili e shikon dikë tjetër duke punuar këtë art, mendon se është një art shumë i lehtë për të aplikuar. A, me njëherë do të aprovoj, por momentin që a i kalon edhe e provon vetë, ndërlikohet atë shumë, është një art i ndërlikuar, sepse ka ato teknikat e veta standarde, bazë, nga të cilat nuk mund të dalësh. Sa i takon teknikave dhe mjeteve që përdoren në bro? Unë jam shumë kurioze të shoh, ndoshta do t'i eksplorojmë bashkë, se çfarë janë furçat, ngjyrat dhe veçantat e tyre, ndaj dua të më shpjegosh një nga një. E veçanta e artit të ebrus dhe e materialeve që realizohen në artin dhe që realizohet arti i ebrus, është pikërisht sepse arti i ebrus aplikohet nga materiale 100% natyrale, pa kimikate, duke filluar që nga bojrat, tek penelat që përdoren dhe tek materialet e tjera të cilat aplikohen në këtë art. Bojrat janë të gjitha bojra dheu, pa përzirje kimikatesh, janë të gjitha bojra të marra nga dhera me përbërje të ndryshme edhe ngjyrat po ashtu, duke vazhduar pastaj tek furçat, të cilat në vetvete janë të përbëra nga shkopi, i cili përdoret vetëm shkopi i lules së trëndafilit. Vetëm kjo. Pastaj, edhe të këfurqa, fijet e furqës janë fijet e cilat meren nga bishti i kalit. Nuk përdoren asë një loj tjetër materiali për të munduar furqat, vetëm nga këto dy elemente. Pastaj, për të realizuar, sepse normalisht mund të pysesh se si mund të arrin bojrat të qëndrojnë bisi përfaqen e ujit, duke qenë se normalisht gjerat përfundojnë në fund të sipërfaqes, është vetë përbërja e ujit, e cila përgatitet me një lloj e materiali cili quhet kitre, e cila nxjerret nga alga të detit në zonën e Europës Veriore, Islanda e dhe zona e vendeve nordike. Përgatitet është në formën e miellit të bardhë, e cila përzihet me ujin dhe jep ujit një trajt veshtullore. Pikërisht edhe nga kjo rrjell edhe emri i ebrus, ebri që vjen nga përsishtja e lashtë, që do të thotë një formë veshtullore ose një formë reje. Edhe për të qëndruar bojrat mbi këtë sipërfaqe ujit, duke qenë se dëndësia e ujit është më e madhe se dëndësia e bojrave, arrin që bojrat të qëndrojnë mbi sipërfaqe. Por elementi tjetër që realizon hapjen e bojrave në masën që ne dëshirojmë, së bashku me mospërzirjen e bojrave me njëra tjetrën, është pikërisht elementi ëd, që quhet në gjuhën turke, i cili nxirret nga tëmthi i baktive të trasha. Pra mirët dhe përpunohet ai në mënyrat, metodet e caktuara, si hetë e tjerë, edhe përdoret, hidhet brenda bojrave, përzihet dhe kjo mundëson që bojrat të qëndrojnë mbi sipërfaqen e ujit, të hapen dhe të mos përzihen me njëra tjetrën, duke krijuar kështu edhe nuancat veçanta, por se cila ngjyrë ruan atë fleksibilitetin edhe formen, po ashtu edhe nuancën e saj. Cilat janë teknikat që ju përdorin në ebru dhe ku e gjen përdorimin kjo në ditët e sotme? Normalisht, si çdo art tjetër, edhe ebruja ka teknikat e saj. Tashmë ebruja është ndarë në dy drejtime, mund të themi, në ka ebrun tradicionale, ajo e cila trashëgohet vit pas viti, nga kohët e lashta, nga kohët e hershme që kur ka ardhur ajo. Gjithashtu, tashmë artistët të rinj po mundohen të nxjerrin edhe një rrymë moderne për të aplikuar edhe teknika të reja mbi artin e ebrus. Fillimisht, ne si artist edhe si profesor të artit të ebrus, synojmë që fillimisht nxënësve t'ju transmetojmë teknikat tradicionale, teknikë që të mësojnë bazat në të mënyrë.
Ne këtu realizojmë teknikat tradicionale, që janë disa teknika, pastaj tek teknikat moderne, ku ten artistet e cilat mund të kenë edhe prirje nga arti I pikturës, me portrete ose me peisazhe të ndryshme, janë realizuar për shembull në artin e Brus është realizuar edhe peisazhi I Van Goghut, piktura famshme, dhe peisazhet e tjera të cilat një ose portrete të njerëzve që mund të realizojnë mbi sipërfaqen e ujit. Se ku gjenë përdorim arti I ebrus në ditet e sotme, mund të ketë një përdorim të gjërë, si në të lajo, mund përdore si një dhurat për një mik të afer, por gjithashtu gjenë përdorim edhe në tekstile, duke dhenë shablonin ose duke gjërosur copat e veçanta të robave, ajo mund të përdoret edhe mund të dizenjohet edhe në veshje të ndryshme. Mirë, atëherë, unë me zi po presë, tja fillojme edhe të shohim se çfarë mund të realizojmë në sajt të aftësive dhe teknikave që zotroni. Që përmenda dhe më përpara, ka disa teknika. Teknika parë që nxënësve ju mësohet këtu është pikërisht teknika e hedhjes së bojrave. Pikërisht kjo teknikë quhet teknika batall. Kjo teknikë konsiston në vetën një hedhje të lirë të bojrave mbi sipërfaqen e ujit, ku njëkohësisht nxënësi mëson edhe mbajtjen e penedit se si duhen të hidhen bojrat mbi sipërfaqen e ujit. Teknika e dytë, pasi përfundon teknika e batallit, është pikërisht teknika që në gjuhën turke quhet teknika gelgit ose thënë ndryshe të shkosh edhe të vish, pra një shkuarje dhe kthim mbrapa, e cila realizohet si në këtë mënyrën këtu. Pastaj, një teknik tjetër të cilën e realizojmë ne me nxënësit, është edhe teknika që vjen pas teknikës gelgit, quhet teknika shall. Teknika shall është duke arritur deri tek teknika e gelgitit, pasi që teknikat ndjekin dhe pasojnë njëra tjetrën, vetëm se I jepen disa të drejdhura, bizit me cilën punojmë, që është edhe lapsi jonë në këtë artin e ebrus. Pas teknikës e gelgitit, kemi një teknik tjetër, e cila quhet teknika krëher, pikërisht quhet e tillë prej materialit ose prej elementit të cilin përdorim për ta realizuar këtë teknik, e cila është në formën e një krëheri. Pasi arrim tek gelgiti, atëherë me anën e një krëheri I cili merret boja avash-avash dhe del kjo teknik e realizuar në përfundim. Pas teknikës së krëherit, kemi një teknik tjetër e cila po ta përkthejmë në gjuhën shqipe, quhet qerdhja e bylbylit, është pikërisht si një formë e rrumbullakët në formën e një qerdheje, ku realizohet në këtë mënyrë. Pas kësaj, nxënësit vazhdojnë e përgatiten për të kaluar në stadin tjetër më të avancuar të artit të ebrut që kalojnë tek pjesa e luleve. Por që të mësohen me përdorimin e bojrave për lule, pasi që edhe bojrat përgatiten në forma mënyra të ndryshme për të realizuar këtë teknika dhe për të realizuar lulet, sepse lulet kanë më shumë detaje dhe duhet jemi pak më të kujdesshëm, është teknika hatip. Teknika hatip është thjesht me anën e bizit, atij lapsit ton që përdorim, duke formuar disa pika mbi sipërfaqen e ujit në mënyrë simetrike dhe këtyre pikave duke ju dhënë nga një formë të ndryshme që mund të jenë zemra ose disa forma lulesh të thjeshta.
Rego pak, si e njohur me artin e Bruce? Si të ka lindur dëshira për të mësuar, pastaj edhe për të aplikuar këtë art? Me artin e Bruce jam njohur nëpërmjet kurseve gjuhës turke. Duke frekuentuar kurset e gjuhës turke, duke qenë se kam edhe një periudhë shumë gjatë, rreth 3 vjet, u bë 4. Jam njohur me artin e Bruce. Kur visha këtu gjatë 5 minutave nëpërmjet pushimeve, shikosha nxënësirë të bë kursin e Bruce. Edhe pyetja profesorin se si mundem me bëllë një till. Edhe u bëna pjesë të frekuentu kursin. Si të duket si art, do më thënë, çfarë ka të veçantë nga ndonjë le ta themi hobi tjetër në të cilën ti mund të kalosh kohën e lirë, sepse ti jete edhe vetë 16 vjeç, ndoshta mund të kishe një formë tjetër argëtimi, megjithatë ke zgjedhur ebrun. Ebruja është komplet ndryshmërt të tjera. Nuk është as pikturë mirë fill, as një gjë tjetër, është komplet ebru. Thjesht ebru është një gjë komplet interesante. Bujën atë hellën nuj, po thojmë. Edhe morrja aty në periujt është pjesa nështë të mua bukur kur ti shef realizimin të në pikturës edhe mundesh me morë e në kurniz edhe është komplet një gjëndrësh. Si është për të ardhmen? Do vazhdosh të aplikosh këtë art në kohën të ndet e lirë, kur të rritesh? E shef si pjesë të ndet? Po, e shef, sepse jam shumë e lidhën me brun edhe mund t'i të borë rrës një vit që marrë me te edhe jam te për lidhën si me e brun, afshtu edhe me gjuhën turke. Të falenderoj me gjetëri dhe të mërë suksesa. Falenderoj.